أستغفر الله. Lind pyetja. Po natë Ragaibit me gjithmen që ka kalu, a ka në një loj bazën fe? Atëherë ti mos u mjafto me atë që shkruhet në kalendar, apo me ndonjë libër me fjalë që ndoshta mund t'jepet dhe falas, ose dhe mundesh ta kesh bleke harxhu lekët për atë libër dhe thot, natë e Ragaibit, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e kalon natë me adhurime të mëdha, me adhurime të mëdha me fjalë, edhe të entën e parë të muajit Rexhep, ditën e kalon me agjërime, po ashtu dhe ditën e xhuma e kalon me madhurime të ndryshme, atëherë do t'i falen gjitha gjunahet dhe në xhennet do të pi ujë nga një lum që quhet Rexhep. Mashallah. Pra jo vetëm që ne ka Rexhepi, por pas e madhurime të tilla që në xhennet që ka dhe një lum tjetër që quhet Rexhep, a u dëndi? Dhe do të pim nga i lum. Në rregull. Ku janë transmetuar këto hadithe? Si ka mundësi që festimi i parë i kësaj nate ka ardhë me i fjalë sheku i mas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe trilluesi i cili ka gënyu këtë hadith në emër të pejgamberit alaihi salatu wasallam është një person që quhet Ali ibn Abdillah ibn Jahdam. Ali ibn Abdillah ibn Jahdam, a dini se kush ka qenë? Ka vdekur në vitin 414 hijretit. Imagjinoje ku ka vdek. 414 vjetë mas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mas hijretit, që do të thot, shikoje sa, më fjalë, jo vetëm që është risi e sajume, e trillume dhe e shpikme, por shiko sa pas, më fjalë, nga shekut e parë. Po ky vet Ali ibn Abdillah ibn Jahdami, kush ka qenë? Ky ka qenë koka e sufistëve në kohën e vet. Pra s'u bëhet fjalë për një xhamati që, ai mëse gënjen nga herë, tash i funit, inshallah mësohet. Është koka, është një kokë që ka xhamat, është një kokë që ka dëgjues, është një kokë që ka pasues. Ato e dëgjojnë, e përhapin në përvende dhe njerëzit të cilët janë në punë të ndryshme, qoftë ato në punë për shembull, në punisht të ndryshme apo në oborët e tyre apo në arët dhe pemishtet e tyre apo në fabrika të ndryshme, ku ta diun, ai s'ka më kohë të studiojë, e ngjon atë, sidomos kur ka një pamje të një fetari të mirë, të një muslimani të mirë, e shikon kur ndoshta qajnë me fjalë kur falin namaz. Subhanallah, na paska ikë natë e mirë. Kur të vi vitin tjetër me fjalë, do ta tek një farë me fjalë me hall, me baklava, me omëlsina ndryshme, pse se duhet edhe trupi të marrë forcën e vet dhe forca nuk vjen vetëm se nëpërmjet sheqerit, që të jep energji momentale. Por ne edhe duhet omëlsina, dhe jo mishi, se mishi ka kursim, vjen ka ashtu. Okej. Okay. Ç'ndodh tash? Ndodh që njerëzit shikoni si mashtrohen. Prandaj dhe sot me të drejt dikush pyet. Po këtë pyesim dhe si të sigurohemi që ai i cili po na jep përgjigje meriton përgjigjen? Apo na jep diçka të saktë, një hadith të saktë apo një hadith trillum? Ndërkohë që ata cilët kanë trilluar në emër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vallahi nuk janë thjesht njerëz të rëndomt. Thot Imam Suyuti: "Wa sharruhum sufiyyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma bada'u." Në shkallët e gënjeshtarëve që kanë gënjur në emër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, më të këqin thot, janë ata sufist, e ka përmend vet, më fjalën, janë ata sufist të cilët gënjejnë për hir të Allahut. Subhanallahu. Me gënjy në emër të Zotit, me gënjy për hir të Zotit, me gënjy duke menduar se do marrësh probleme, por në cilën formë? E shikon që xhamia është boshatis, e shikon që kur falet namazi për shembull, kjo xhamia jonë është e madhe zen për shembull 15 safe nga 60 vet. Që i bjen mi fjalë dikush të 700 vet, a do ndi? Për namaz sabahu për shembull, një saf nuk plotësohet. Për namaz akshami që ka më shumë, ja 3 safe, pse kjo është xhamati? Do të ketë më shumë, edhe del atë në treg. Edhe thot mi fjalë, o ju njerëz, kush vjen xhamin koti ikindis? Ikindia është zero për shembull, s'ka shumë. Kush vjen xhamin në koti ikindis dhe falet dhe përkushtohet në faljen e tij, e ka mendin aty dhe lexon nga dy faqe Kur'an mbrapa. Pastaj mundot me dhën sadaka ku diun, Allahu xhelle xhelalu do t'i japin xhennet ara pa hesab, e shpërblime të pamata, e shpërblime të përhershme kështu me radh. Njerëzit mi fjalë, o xhenete ka shmëlloje mi fjalë për dy faqe Kur'an, hajde se po vim kohën ikindis. A i këte e bënë për hirë të Zotit, duke me ndu se po të afroj këtu në mënyrë që të afroj në adhurimin e Zotit. Por metoda është gabim. Udhëzimi është ndorë të Zotit. Ti e këshilon tjetërin. Nëse vjen, mirë. Nëse nuk vjen,
themi o zotu zoje filanin i cili nuk do në të vi, mi fjenë në gjemit Allahot, subhanahu wa ta'ala, për jo të gënjem në emër të zotit, dhe jo të gënjem në emër të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në këtë lloj forme janë shpikur dhe trilluar netët e mira, që sot zihesh me pleqt, nëse ja kujton netët e mira, duke i thanë që mos u merrin me këto net, sepse nuk kanë bazë në fe, thot estaghfirullah për na prish fen ky, ajo është feja e tij. Në shumicën e rasëve plisht, populli vetë, jashtë, qëfar me ndonë nga feja? Feja është, kur të vi hanë me vlutit, bëjmë një me vlut, kur të vdesi njëri u të marim hoxën, ta laj, ta qefinosi, ta parfumosi, ti fali gjenozën, edhe ta shtin mdhe, kështu i thënë, ta shtin mdhe, ta varrosi, do më thënë. Në prirë të Allahut gjithmonë. Dhe në fund fare, që nëth? Në fund fare, ti kënojmë dhe një jasin, edhe këtë një populli, këtë edhe më falje, se arrova diçka, edhe netët e mira. Shpërblimit pësaj, dikush 30, kush desh 50, kush desh 70, kjo është çështje tjetër që është tregti. Nuk futemi në përflasim për fenë, përflasim për tregti. Për bizneset ndryshme. E rëndësishme është që një popull me të vërtet, ky është realiteti ynë që këtë njeh nga feja, nuk njeh gjë tjetër. Prandaj dhe shikojmë me sytan shumë për atyre njerëzve të cilët i thojnë vetes musliman, sa herë vjen koha caktuar me i shikon të kisha e laçit. Apo i shikon me fjalë në vende të shenjta, apo mos o Zot me i fjalë kur ndërtoi një shtëpi, e presi një kurban me i fjalë edhe gjakun e derdhin te themelit të shtëpisë, pse që ti ecim mbar. I jan, e kam thonë dhe e them prapë, do të ka të them me i fjalë, do ta them nëse nuk ka udhëzim nga Allahu xhele xhelalu, shqiptarët të vogël, populli i vogël, domethënë, janë depot dhe magazinat më të mëdha të besytnive. Edhe pse në vetës i themi musliman, besytni nga më të ndryshmet, besimi nga më të ndryshmet, kënejmë ata pas e kur vjen Bajrami, i fusim një baklava me fjalë dhe u festu. Nuk është ky Bajrami. Bajrami është me fjalë që kur ti japësh rëndësi xhumas më shumë se Bajramit, ajo është me fjalë adhurimi i vërtet. Pse? Bajrami është sunet, mulla. Xhumaja është vaxhib, namazi është vaxhib. Namazet me fjalë janë detyrime. Kurse për Bajram, si e fale, si nuk e fale, nuk merë gjinof të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pse? Sepse janë sunete, janë namaze, sunete. Edhe pse janë sunete të forta, ato nuk janë të detyrueshme për ty. Këte ka thënë shumica e dietarëve, po semi nuk është tema jonë që të përmin argumentet pse namazi vitrit apo namazi Bajrameve nuk hynë tek vajibet, po hynë tek sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.